parokesh. Në vendet ku paguhet me parokesh, se tash ka vende që funksionon fare me kartela. Problem. Por nga kjo formë pra deri më tash, por pati një farë forme kërkesë sepse spati konferencë për media realisht të prokurisë me vendetar pak më të fals. Kështu ishte në disa prej këtyre që deklarojnë publikisht. Shikoj. E di që opinioni ka nevojë me disa informacione të caktuara, mirë po në raste të hetimeve, të çështjeve penale, prokuria dhe policia nuk ka nevojë me dhon konferencë për mjetet e informimit. Në rast se këta do të kishin ndërmarrë ndonjë veprim që do të acenonte sigurinë e vendit, tërësinë territoriale të Republikës Kosovës, rrezikimin e popullatës apo ndonjë do të ndërmarrin ndonjë veprim se si që pretendojnë mjetet e informimit për me ndryshu gjendjen e masakrës së Reçakut, ndonjë sulmi se si që ka ndodhur në Bajsk, do të kishin marrë ndonjë veprim ose nxitje të konflikteve ndëretnike që potencuan në mjetet e informimit, atëherë çështja do të ishte shumë serioze dhe ka qenë obligim e institucioneve që të informojnë qytetarët që gjendja është serioze apo u stabilizu pas arrestime u vendos në kontroll situata. Por në... Edhe si që lënë final, pra, mbledhja materialit kundër ishkretëve të UÇK-s... Po, pa asë në dëshem, ashtu të dëshem. Mbledhja këti materialit dhe dërgimin në hakë kundër ishkretëve të UÇK-s, për çka shpesh nga karën të diskutojmë, për që është një gjipatë speciale. Kështu po dëshohet, dhe natërish që në vetë faktin që është dëshmitar, nëse është dëshmitar i gjipatës speciale, dhe nëse ka lidhje, kanë lidhje me sigurimin shtetëror të Serbisë, me BIA-n, atëherë kredibiliteti i dëshmitarëve të tillë bie, sepse nuk mund të pret as gjykata speciale që një agent i sigurimit shtetëror të Serbisë. Po ka pasur dëshmitarë tjerë që kanë deklaruar në seancë. Po kanë deklaruar. Po ndonjë ose kanë punuar për BIA-n. Kanë deklaruar, kanë deklaruar dhe shumica prej tyre janë që kanë pas janë përpunuar nga institucionet e Serbisë, mirë po në këtë format kështu nuk ka pas. Pretendohet që një agent i BIA-s, shqiptar i Kosovës, me vendbanim Kosovë, të dëshmoj për specialin, dhe i tash nuk kemi pas në opinion, nuk ka pas me emër dhe me mbi emër se kur tash për këta dy persona që po flitet. Zoti Muza, normalisht tash puna e agentve ose të dyshuarve, sepse normalisht dhe në këto momente gjithka është në dyshim dhe ata janë të pafajshëm dhe në një verdikt që të ndryshe gjykata. Por frika është pikrisht komunikimet me nivellet lartë, ata zëm informatat. Shtëm për njërin për tyre që ka mund të ketë komunikime me nivellet e policisë, të prokurorisë, të gjykatave. Ashtë duke qenë pjesë e sistemit. A vrejnë elementet tila pra të informatat, ose qëfar informatat mund të marrë një agent me këto institucione? Me institucionet e Serbisë ka pasë edhe persona tjerë të Kosovës që kam pasë kontakte që natërish janë tash dëshmitarë në gjykatën speciale dhe s'po du me i përmen me emrë, mirë po audit që të persona kanë pas kontakte direkte me kryeprokurorin e Serbisë, zëvendës kryeprokurorin, me kryeshefin e policisë e Serbisë, me ministrin e drejtësisë, me ministrin punëve të brendshme e Serbisë, ka pas edhe persona... Me gjithë ta njerës? Po, me gjithë ta njerës ka pas persona që kanë pas kontakt nga Kosova dhe që kanë pretendu që kanë njohëri për krimet të supozurat të kryra nga ushtria shqiptare e Kosovës ndaj kundërshtarëve politik dhe ndaj minoritetit serb. Edhe pse nuk kanë qenë pjesë të BIA-s, mirë po nëse si agent e infiltruar në Kosovë, është më e rëndë se sa një qytetar i thjeshtë e frustruar ose i pakënaqur me pozitën e tij pas lufte. Kjo është më e rëndë nëse ka agent të infiltruar në Kosovë, nga ona e BIA-s, ma dje të pas parasysh faktin se njëri ka qenë pëlec, tjetëri ka qenë doganjeri në periudhë të caktuar kore, nuk pedi, për qështja doganjeri ta ka qenë pas lufta apo para lufta. Dhe në 2004. Dhe në 2004. Edhe pëlec dhe në 2008, ose 2007. Sa përket policit e di se përshkak që ka qenë pëlec në Ferizaj, nëse zgabaj ka qenë hetus, se emër mu ka kujtu. Mu ka kujtu që ka punu, është meron, se tash nëse punën një hetus policori Kosovës dhe është infiltruar në shërbimin informativ Serbisë si një vend që lufton ditë e natë për me zhbë pavarësinë e Kosovës, është e rrezikshme dhe
nuk mund të krahasohet me nivelin tjerë të qytetarëve që kanë komunikime. Po, tash, gjatë fyre ditëve, me siguri keni pa edhe, është folë, sidomos që nga pas lufta për shtrirjen themi të shërbimit sekret serb në shumë institucione. Por, shpesh për politikë thuhet që janë pjesë e institucioneve, kanë qenë pjesë e institucioneve. Por normalisht aty ku është më ndihshme janë gjykatat, prokuroria, që aty ku janë informatat ose policia. Më ndihshme është policia se merret me hetime, prokuroria apo gjykatat, mirë po është ndihshme edhe nëse punon dikush në kryeministrin, presidencë, kumbli. Më ndihshme është nëse punon te presidenti, kryeministri, ministria e punëve të jashtme, në gjitha resorët e qeverisë, sa i përket organeve të drejtësisë dhe drejtësisë, ai mund të tregon sa po. Se kjo pas lufta shpesh përmendet, pra mënyra se si janë rekrutuar themi punonjësit e parë në këto sisteme. Besoj që ka pak më shumë rritje të numrave se sa që mund të jetë realisht numri i të infiltruar nga ona e bjerë, po egzagerohet numri, mirë po me gjithat gjithësësi ka, sepse Serbia është shumë e interesume për me destabilizu Kosovën, dhe ne dim që përveç Serbisë që ka të infiltruar Kosovën, Serbia si shtetë ka të infiltruar edhe në Republika tjera, të Jugoslavisë, në Shqipëri, dhe në gjitha vendet ku aja konsideron se ka interes të ketë, ka edhe Greqia, të gjitha vendet e botës, kam persona që paguajnë për marrjen e informacione brenda qeverive tjera. Kjo është rasti i parë që o bo publik në Kosovë, është mirë që janë ndërmarrë me njëherë masa të caktuara, ma mirë është të merren masa se sa të rrezikohet një proces apo destabilizohet Kosova, për shkak se agent që veprojnë brenda shtetit din të krijojnë edhe situata të vrasjeve, din të mbojnë përplasjen mes grupeve etnike të caktuara. Kosova nuk e ka vetë veprimin e Kosovës me serb dhe minoritetet tjera, po ose kryesisht takimet pretendojnë se ishin mbajtur në Shtërpc. Edhe në Serbi, por edhe në Shtërpc. Edhe në Shtërpc, edhe në Graçanicë, edhe në Novi Pazar, gjithkund mund